Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Haroni farmacin, shtoni këta e rëzë në kafe në mëngjesit nëse doni të trajtoni këto probleme. Kafeja është një latë e mirë për humbjen e peshës, ajo mund të përshpetoj metabolizmin dhe nëse ushtrujnë i regullisht, dhe ani si duhet do të arrini të shpëtoni edhe në mënyrë perfekcioniste nga këto probleme. Nutricionistët rekomandojnë kafe në thjesht, pa qumësht dhe pa sheqerë të shtuar për të shmangur kalorit e pa nevojshme. Ata këshidojnë që të shtoni pak kanelë një herë në di. Nutricionistët përcaktojnë me shembul personal se sa e fuqishme është kafja e kombinuar me kanelë. Për katësisht, zdo mëngjes, ju do të ishtoni pje suaj dë preferuar nga një luk qaj nga kjo erzë. Brinda një muaj, ju do të vini rëndryshimet të rëndësishme në pesh. Ju do të arini të umbist një disa kilogram dhe do të ishtë një qafe u ndyrën që keni në barkë pre vitesh. Kanela stimulon termogjenezën në tru, dhe në këtë mënyrë që në shkryrën e depozitave të u është një proces ingrohjes e trupit dhe mund të qojë në djegjen e më shumë kalorive. Përveç kësaj, kanela është një opcion natural për stimulimin e termogenezës dhe sigurisht është një zgjidhje e mirë edhe për suplementet të ndryshme që mund të bëjnë të njëjtë në gjë me trupin tuaj. Kafeja është pjesë e rutinës e përdiqme për shumë persona. Ata që nuk kërinë do të patë nëse anashkalojnë në ndjenë të përgjumur dhe madje mund të kene dhe dhimbje koke gjatë ditës. Kjo përshkak se kafeina shkakton disa ndryshime natyrore në trup, të cilave krijojmë edhe varësin. Koha që duhet për të zvogëluar sasin e kafeinës në trupin tonë është 50% dhe është mesadarisht rreth 5 orë. Kjo shpjegum të mund të duham një kafe tjetër pak pasi e kemi konsumuar të parë. Si dojqoft, se sa shpet kafeina largohet nga sistemi në varet edhe nga mosha, nga kushtet mjekësore, nërve primet me zakonet e ilatësheve të tila gjithashtu edhe pyrja e duanit. Pra nuk është të përtu abitur që kur anashkaloj kafe në mëngjesit, mundet edhe të vuajmë nga ndryshimet që po përjeton trupi juaj. Përveç faktit kryesor se mund të aktivizoj metabolizmin, ajo ndihmon që të ndiheni më të mirë por nëse nuk e pini kafen ndo të ndjeni më të lodhur, gjithashtu do të ndjeni më të plogësht, do të keni dobësi fizike dhe madje në disa raste mund të keni edhe marramendje. Kafeja është pjesë e rutinës së përditshme për shumë persona. Ata që nuk rinë do të patë nëse anash kalojnë ditën të përgjumur, madje mund të kenë edhe dhimbje të ndaja gjatë kokës dhe gjithashtu mund të kenë probleme me marramendje. Kjo për shkak se kafeina shkakton disa ndryshime natyrore në trup, ndaj të cilave ne mund të krijojmë varësi. Koa që duhet për të zvogëluar sasin e kafes në trup është të 50% dhe është mesadari është rrëth 5 orë. Studimet e fundit kanë dreguar përfitimet e shumëta të kafeinës. Në studime u zbulua se kafeja e mëngjesin di në përmirësimin e kujtesës ajo du të largoj e stresin, prandaj mund të trajtoj edhe problemet të ndryshme si që mund t'jenë edhe ato të agravuara. Gjatë një studimit të fundit u monitoruan, Një receptor në tru që fillon të do me kalimin e moshës dhe me rritjen e niveleve të stresit. Me kalimin e kohës në trurin ton fillon të rritjen numri e hormoneve të stresit. Kjo proces ka një efekt të dëmshëm në memorien ton. Ullëntu e si që nga instituti kërkimor frances e nëzitën këtë proces në plakjen të kmi. Ata më pas u dha natyre kafein dhe blokuan edhe receptorët e lidhur me moshën dhe stresit. Në fund të studimit të vure e një stabilitet i gjendjes mendore të minjve, kë eksperiment mund të përdoret për studimet të tjera në lidhje me shëndetin mendor. Një tjeder studimi publikuar në revistan ndërkumtare të tumoreve tregoj se Konsumimi kafes e ule rezikun për të prekur nga tumore të trurit dhe, truri dhe përmjërson të funksionet të ti. Ulëntuesit shkencor në nëzorën të dhënan në lidhje me konsumimin e kafes dhe qajit jeshil edhe i krasua në to me simptomat e zhvillimit të tumorit në tru. Mi disë qajt jeshil edhe tumorit në tru nuk u vure as një dhoj lidhje, nërsa kafeja ishte ullur në reziku në zhvillimit të tumoreve tek populata që e kishte përdorur atë në mënyrë të natyrshme dhe as njerë të egzagjiruar. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja të i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Një kafe në mëngjes me miqët ose me familjen për para se të filloni ditën është një rutinë që duket si kur në relaxon. Por prezent gjithmonë është edhe pyetja nëse do me sheqer ose pa sheqer filgjanin e kafes. Ka patur gjithmonë diskutime për sa i përket mënyrës se si duhet jetë një filxhan kafeje që mos të ndikoj negativisht në shëndetin tonë. Kafeja e zezë ka vlerat të lartë të ushqyesve nëse ju zgjith mënyrën e duhur për të apirë. Dhe nëse jeni nga ata persona që nuk mendojnë i dot edhe nuk rini i dot papirje e kafes, bëni mirë të mësoni se si duhet i jetë ajo. Kafeja e pastor dhe e zezë nuk ndikon në kilogramë të uaj. Ajo qërit kalorit e kafes janë në përbërthi që i shtoni, si qumshti, sheqeri, kremi, e të tjera. Por edhe ku shëqerojt me biskota, e pini kafe në një filxan të madh me qumër sheqer ose krem. Nëse po, dije që një kafe e til mund të vështirësoj humbjën e peshës. Sepse një filxan i til i kafes me element të shtuar mund të shkoj dhejë në 220 kalori dhe kjo është vërtet dhe tepër edhe vetëm duke pirë tre filxhan të tillë, ju keni marrë gjysmën e numrit të kalorive që ju duhen për një ditë për të humbur peshë. Ajo duhet të jetë një kafe e zezë e pastër dhe pa sheqer. Kështu ne nuk marrim kalori, por vlerat e kafes së zezë duke shmangur sheqerin, i cili duhet të jetë të sa më pak prezent në jetën tonë. Edhe nëse nuk e pini dot kafen pa sheqer, mundoni ta përdorni sheqerin kafë ose të shtoni pak mjalt. Në këtë rast ju do të siguroni vlerat e saj ushqyese të cilat janë në proteinat, acidet organike, ketonet dhe aleoidet. Gjithashtu kafe e njët për vetit të saj antioksidante shumë të mira që ju bënd të përfitoni me vitaminat që ka kafeja si vitamina B2, vitamina B3 dhe vitamina B5. Të gjitha ta që nuk mund të njësin mëngjesin pa kafe, vazhdojne të marin lajme të mira sepse kafeja si e shumë përfitime ndërto përmirëson funksionin e trurit, ndikon në shkëllqimin e lëkurës dhe mirë mbajtje në saj. Aroma e kafes ka aftësi për të bërë njërzit të ndjen më pak të stresuar. Një kërkim nga Universiteti Komtar në Seul ka shkuar edhe më tej, duke shqyrtuar trurin e minjëve në stres për shkak të mungesës së gjumit e si pas të yra aroma e kafes mund të shkaktu e ndryshimet të potencialit që shkaktu këtë stres kafeja mund të zvogëlojë simptomat e sëmundjeve të parkinsonit. Për të mbështetur këtë, egzistohen edhe një studim i cili u krye në vitin 2012 dhe tregojë se pia ndimon në kontrole televizieve të atyre që vuajnë nga kjo sëmundje. Kafeja është e mirë për mëlqin, veçanërisht nëse pini alkohol në këtë rast, Provimi vjen nga një studim që ka ekzaminuar 125 mijë njerëz, duke ardhur në përfundim se ata që pinin të paktën një filxhan kafe në ditë kanë 20% mundësi më pak të prekin nga ciroza e mëlçisë, e cila është patologjia tipike e këtyre sëmundjeve të alkoolit të tepërt. Një analizë e rezultateve të nën studimeve të më pashme ka të reguar se konsumimi i kafes lidhet me një rezik më të vogël për zhvillimin e cirozës studime të regoj nëse, të konsumuarit e një filxan kafe në ditë lidhet me 20% më pak rezik për zhvillimin e cirozës, një së e mëlqis që shkaktojt zakonisht nga konsumimi të e për tja alkoli. Dë filxan kafe lidhen me 23% më pak rezik, tre filxan me 57% e kështu me rra. Një analizë dhe më shumë se 200 studimeve ka zbuluar se, Njështë që konsumojnë më shumë se 34 fil gjan kafe në dit, janë 19% më pak të rezikuar nga së mundjet kardiovaskulare. Trajton në diabetin e tipi 2 Një analize e disa studimeve ka zbuluas të shdo fil gjan shtes, kafe në dit, lidhet me 7% më pak rezik për zhvillimin e diabetit të tipi 2, por kjo nuk do të thotë se duhet të egzagjironi me përdorimin e saj. Një studim ka zbuluar se të konsumuari të kafes, sidomos persona që konsumojnë të pak të në tre filgjan kafe në dit, janë të 18% më pak të rezikuar nga tumorek. Pas i të këtë video, dhe juftoj ati bonit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e